Banorët e thethit kërkojnë ta pitë pronave të trashëguara nga të parët ku kanë lindur edhe vetë, pasi po përballen me gjoba e procedime nga policia e shtetit e inspektoriat e kombëtar i mbrojtjes së territorit për kulla që kanë rikonstruktuar. Të gjendur përballë një fakti të tillë ata kërkojnë zgjidhje, pasi vlera e gjobave ka shkuar në 200 milion lekë. Kena do kullat tona, kena filluar me rinërtu, tu i ruaj traditën. Edhe prapse prap shteti shqiptar ka çuar një polici, ka vënë 200 milion gjobë në thethë. Një kohë si na kena nërtu në tokë babave tonë, si kena tash 300 vjet aty. Tash i kote funit, kena pas inspektoriatit nërtimor, që pëtë thonë, pa në i motiv edhe për nërteza që janë ba vite ma përpare, në restauru vite ma përpare. Kanë vunë gjoba, kanë qu gjoba me post, janë bi 50% e fshatit që kanë restauru, kanë nërshu një disha, janë gjithë në prokurori e me qeshtë të hapëra në gjukatë. 12 breza janë si janë ka jetoj një aty, sët a ka halë matë mathë, sët në 2017 me thanë se nuk e ke bëdhë tokën tane si ke jetoj 12 breza. Këshiltari Bashkisë Shkodër, Mark Rupa, i qua një skenar të qeverisë këtë që pëndot në thethë, nërsa kërkon të zbardhet e vërteta. Kemi një skenar që 25 vjetë banorët përjashtohen për i shdojë drejtet pronsie, momentalisht luftohen qosa të vendur për rekonstruksion të banesave, nërsa qeveria shqiptarë, kryeministri Rama thotë që ndërshtoi rrugën, ndërshtoi atë investitorët huaj. Të që këta banorë duhet që janë kanë vite aty, domethënë që shqyr që erdhi dita me investu me përmirësu jetën e tyre, me përmirësu të ardhmen e tyre, domethënë tash i bën skllever të investitorëve huaj aty. Cili është skenari domethënë? Një përfaqësi e banorëve të thethit zhvilloi takimin me kryebashkiakën e Shkodrës dhe prefektin për të shprehur shqetësimin e tyre, duke i kërkuar zgjidhje.